Po më kallzoni krejt se çka ka ndodhë. Du me të kallzu diçka, veç ti se s'e jam tu e majtë, plasa Nazmi. Hajde. Hallall ju koftë, a? Kur së dytë këtyre haramave që hinë n'udhë. Kush, kush është haram? Nura, më të tërë. Ja sa, ja sa, e, aj, aj, aj. Ku kështë mos i qenë qaflini? Bora zvive. Oh. U shabe ki babadimat. Ej, kosti ti në moju lamu, bre! A hala gjallë qënke? Një herë be merë shamsa, një herë merë shamsa. Gjema një babë që mendon keq për evladin e vet. Shumë gata, bile. Që? Me mu, bile, është jo është. Ku i shkon, po? Op! Kanë ardhë, kanë ardhë me na kërcnu, o babë. Kush me na kërcnu? Kush? Tahira, ti ja? Hajde ti mos më shërda, po rri, hinë mrena. Djalin e vogël largo ma hek. Që? E që për babë kena, që? Qa thu babës? Mu, i prapë të shpia vjetër. Nazmi, me më gjo mu, thirre policinë. Po kam merë bash që ki gjallë se. Ti më duket të di gjem, ti ki gjendi halla. O, jo. O, që të digitron është? Jo. Se për darë kam pas pastol, unë e di edhe pastolit i kom qitë si jaj. E, kur të shifsh në ren, vece të shkush. Morë këmë dhe më? A, be gjo shaki. Obe, obe hinë bre ma të qite jashtë, së në marrë. Herë beshkë me ma një shishu se ku kanë luj për sherë.